Antari kryesi së Partisë Demokratike Belind Kolliçi ka publikuar prova të tjera të cilat faktojnë se si kompania 5D Konstruksion e vendosur nën sekuestro shembi 13 pallate në Tiranë, duke nxjerr qindra qytetarë në rrugë. Nga dyert të SPAK, Kolliçi bëri me dje dokumentin që tregon se si Arbian Mazniku, në cilësinë e titullarit të autoritetit kontraktor, ia dha të drejtën e shembjes së pallateve kompanisë 5D Konstruksion për ta favorizuar atë dhe për të hapur rrugë ndërtimeve klienteliste. Është një akt marrëveshje e firmosur mes Bashkisë Tiranë dhe kompanisë 5D dikur e quajtur Vas Konstruksion. Kjo akt marrëveshje është firmosur me qëllim prishjen e të paktën 13 pallateve në Tiranë me justifikimin e dëmtimit nga tërmeti i vitit 2019. Zëvendës kryetari i bashkisë Arbian Nusret Mazniku hante biftek 1000 euro në Dubai, aty ku rrin pasanikët më të mëdhenj të botës. Keni parë protestat e qindra mijëra familjeve që përzieshin dhe nxjerreshin prej leckash nga shtëpia e tyre. Kjo akt marrëveshje kriminale është firmosur nga vet Arbian Mazniku në cilësinë e titullarit të autoritetit kontraktor, i cili jo vetëm ka firmosur këtë akt marrëveshje, por e ka shtyr afatin e saj disa herë për të favorizuar kompaninë 5D dhe pazaret e tjera me ndërtimin në kryeqytet. Kolliçi denoncoi Amnistin që SPAK po i bën Erion Veljet dhe Arbian Maznikut, të cilët kanë firmosur tenderat dhe lejet e ndërtimit për kompaninë 5D Konstruksion, ku në pjesën dërmuese të tenderave të 5D-s figuron Erion Veliaj, pasi edhe me firmën e tij ka firmosur lejet e ndërtimit për 5D-n. Këtë akt marrëveshje autentike un kam ardhur sot t'ia u lë kolegëve të Erionit përpara zyrave tyre dhe do t'ia ngjis në murin e SPAK-ut që të kuptojnë se tentativa e tyre për të amnistuar Erion Hajdut Veliajn dhe Arbian Nusret Maznikun do të dështoj me sukses të plot. Antari i kryesisë së Lizë Blu akuzoi drejtorët e Bashkisë së Tiranës të arrestuar për skeme korruptive me kompaninë 5D, se firmosin dhe mërojnë nga qelia. Jo tendera, po kanë firmosur dokumenta të prapambetura në vite, drejtorët e 5D-s që sot janë në Burgun e Fierit dhe kanë bërë emrime nga Burgu i Fierit në 3 javët e kaluara. Unë informacionin sikundër ju jeni gazetar dhe keni të shenjtë burimin e informacionit, unë nuk kam ndërmend të bëj publik burimin e informacionit nga kam, por unë kam për detyrë që në momentin që vijem në dispozicion të një skandali, të një denoncimi, të një afere, ta bëj publike. I takon pastaj SPAK-ut që të vijoj të bëj punën e vet dhe të zbatoj ligjin. Belind Kolliçi paralajmëroi se do të dorëzojë të tjera padinë SPAK për Erion Veljen dhe zyrtarët e tjerë socialiste për fshirje në afera korruptive.